Nderuar shikues, përshëndetje, jeni me edicionin e lajmeve të orës 11 këtu në Radio Televizionin Publik të Kosovës. Sot mbahet ceremonia hapjes së ushtrimit më të madh ndërkombëtar, ushtarak, në rajonin e Ballkanit Defender Europe 2023, ku Kosova është nikoqire e kësaj ngjarjeje të madhe historike. E ne për më shumë detaje do të lidhemi tani drejt për drejt me gazetaren ton Trëndelina Ramadani, e cila gjendet në sheshin Skënderbeu në Prishtinë dhe sigurisht po e përcjell këtë ngjarje. Trëndelin, përshëndetje, nëse më dëgjon, lutem na thuaj detajet e kësaj ngjarje, cila është atmosfera që po ju rrethon tani në këtë moment atje. Përshëndetje Jelza dhe për ju në studio dhe gjithë shikuesit e Radio Televizionit të Kosovës. Atëherë, Forca e Sigurisë së Kosovës sot për herë të parë ka organizuar ditën promovuese të ushtrimit më të madh ndërkombëtar për Evropë, Defender Europe 2023, ku Kosova është edhe nikoqire. Me këtë rast, sot një ora 19:30 do të bëhet hapja solemne e këtij ushtrimi, e cila do të zgjas nga sot deri me 2 qershor. Këtu në sheshin Skënderbej, tani më janë vendosur pajiset ushtarake të Forcës së Sigurisë së Kosovës, gjithashtu edhe automjetet ushtarake të cilat do të jenë statike. Është paraqitur që nga ora 12 të fillojnë fjalimet e Presidentes së Republikës së Kosovës, Kryeministrit të Kosovës dhe ambasadorit të Shteteve të Bashkuara të Amerikës këtu në Kosovë. Për që qytetarët të jenë sa më afër dhe të shohin pajiset ushtarake të Forcës së Sigurisë së Kosovës, nga ora 13:30 do të jetë e hapur ekspozita dhe qytetarët do ta kenë mundësinë të shohin për së afërmi. Vlen të theksohet se Kosova këtë vit në ushtrimin ndërkombëtar më të rëndësishëm për Evropën do të merë pjesë me 1300 pjesëmarrës, ku të përfshira do të jenë 26 ushtri të gjithë botës, si dhe mbi 26.000 trupa ushtarake. Njësit e Forcës së Sigurisë së Kosovës do të jenë të shpërndara në 4 shtete, në Kosovë, Shqipëri, Maqedoni të Veriut dhe Kroaci. Gjithashtu vlen të ceket që kjo është hera e dytë që Kosova merr pjesë në këtë ushtrim të rëndësishëm ndërkombëtar, mirë po për dallim nga hera e parë, këtë herë ka numër shumë të madh të pjesëmarrësve të saj. RTK-ja e ka të drejtën ekskluzive të përcjellë gjitha aktivitetet që do të mbahen nga FSK-ja në Babaj të Bokës si dhe në aeroportin e Gjakovës. Gjatë kësaj kohe RTK do të jetë e pranishme atje dhe përshikuesi do të sjellë aktivitetet ushtarake të Forcës së Sigurisë së Kosovës, që një herë cilësohet si ushtrimi i më rëndësishëm për mbrojtje të Evropës. Gjelza? Po, Trëndelin, ne të falenderojmë për këtë lidhje të drejtë për drejtë dhe për gjitha informacionet që na i solle, sigurisht para fillimit të ngjarjes, do të kemi mundësi ndoshta gjatë ditës që të jemi bashkë në lidhje të drejtë për drejta e të mund të shohim edhe atmosferën atje. Edhe disa FSK do të jetë pjesë e ushtrimit Defender Europe 2023 të organizuar nga NATO-ja e ku pjesëmarrës do të jenë 13 shtete. Policia e Kosovës gjatë mbajtjes së ceremonisë hapëse do të kujdeset për ofrimin e sigurisë, mirëmbajtjen e rendit të qetësisë publike dhe do të ndërmarrë masa shtesë për sigurinë në trafik, përfshirë riorientim të veturave në rrugë alternative. Në njoftim bëhet e ditur se rruga Agim Ramadani në Prishtinë do të jetë mbyllur përkohësisht për qarkullim. I dërguar i shëbans për Ballkanin Perëndimor Gabriel Escobar në një deklarim ekskluziv për RTK nga Podgorica, ka thënë se Kosova duhet sa më shpejt të nisë draftin për asociacionin, kurse Serbia ta zbatoj marveshjen. A i tha se shëban për të hapa konkret për asociacionin, i cili nuk duhet të jetë në kundërshtim me kushtetutën. Zotja Escobar, cilat janë pritjet tuaja për marveshjen ndërmjet Kosovës dhe Serbisë e cila nuk po zbatohet tani? Më duhet të them se asnjëra s'po zbaton marveshje, më duhet të them që ne duhet të ecim përpara me të gjitha elementet përfshirë dhe specifikisht asociacionin e komunave me shumicë serbe. Ne po presim versionin e Kosovës për statutin e asociacionit. Kjo duhet të bëhet tash. Jo të gjitha duhet bërë, por është përgjegjësi kryesore e Kosovës që të jetë përpara me asociacionin e komunave me shumicë serbe. Çka duam ne si SHBA që statuti për asociacionin do të duhet kryer sa më parë, por shpresoj që kjo të bëhet së shpejti. A e keni diskutuar këto me presidentin Osmani e kryeministrin Kurti? Jo, me presidentin ende, me kryeministrin, por në Bruxelles dhe ka qenë tema kryesore takimit ton atje.
Sot këtu ishte edhe presidenti i Serbisë. E keni diskutuar me të pse Serbia s'po zbaton asgjë? Nuk kisha mundësinë të bisedoja, por pozicioni ynë është që të gjitha pikat e marrëveshjes duhet zbatuar. Çfarë duhet të bëjë Serbia si hap të parë? Mund të them se për Serbinë dhe Kosovën urgjente është të rifokusohen në normalizim, që të punohet për rikthim të serbëve në institucione dhe të fillojnë të mendojnë si të normalizojnë marrëdhëniet e tyre. Kjo është edhe esenca e krejt marrëveshjes. Ne duhet të fillojmë menjëherë me vullnet të mirë në implementimin e të gjitha elementeve të saj. Si e shihni asociacionin? The association is an opportunity for Kosovo. Asociacioni është një mundësi për Kosovën që të siguroj shërbime komunale për njerëzit e shtetit të tyre që flasin gjuhën serbe. Është mënyrë për t'u hapur derën për integrim më të madh të minoritetit serb në strukturat e Kosovës. Ky gjithmonë ka qenë qëndrimi ynë. Ne duhet të kuptojmë se ata janë shtetas të dyfisht. Ne dëshirojmë që ta bëjmë në atë mënyrë që nuk krijojmë probleme kushtetutën, pra është një obligim ekzistues. Edhe presidentja Vjosa Osmani, e cila mori pjesë po ashtu në inaugurimin e presidentit Malazijas, ka thënë për RTK-n se Kosova nuk u ikën në obligimeve, por ka kërkuar nga ndërkombëtarët që t'i bëjnë presion Serbisë dhe të mos kërkojnë nga Kosova diçka që nuk është në marrëveshje. Ajo është përgjigjur edhe ultimatumit të listës serbe për Veriun. E në një komunikat nga presidenca, thuhet se presidentja Osmani është takuar me Gabriel Escobar, të dërguar në posaçëm të SBA-s, e në të cilin takim kanë diskutuar për zhvillimet e fundit në Kosovë e rajon, me tekste veçantë për zbatimin e marrëveshjeve me Serbinë të arritura në Bruxelles dhe në Ohër. Kosova nuk i ik obligimeve të saj, po në të njëjtën kohë ne kërkojmë që të gjithë partnerët tonë ndërkombëtar të jenë të qartë sa i përket shkeljeve të cilat i ka bërë Serbia në raport me marrëveshjen e arritur në Bruxelles dhe në Ohër, respektivisht neni 4 i marrëveshjes, i cili kërkon që Serbia mos të kundërshtoj antarësimin e Kosovës në asnjë organizatë ndërkombëtare. Për këtë arsye ne do të koordinohemi vazhdimisht me SBA-t dhe BE-n dhe nuk kemi asnjë interesim e as qëllim që të ikim nga obligimet tona, por gjithnjë duke përsëritur që asociacioni duhet patjetër të jetë në përputhje të plotë me kushtetutën e Kosovës dhe me vendimin e gjykatës kushtetuese të vitit 2015 dhe në asnjë moment mos të ketë ndonjë element që mund ta bëjë shtetin e Kosovës jo funksional. Përveç Serbisë apo kërkon dikush tjetër këtë? Asociacionin e keni fjalën. Pa me kompetenca ekzekutive, përveç Serbisë, apo kërkon dikush tjetër? Po tani Serbia është pal në dialog dhe problemi është që në qoftë se zyrtarë të bashkimit evropian kërkojnë që edhe vetë statuti të jetë një mes rreth mes asaj se çka kërkon Serbia dhe çka propozon Kosova, aty gjithnjë ka rrezik. Në qoftë se merren elemente të propozimit të Serbisë, gjithnjë ka rrezik që mund të shkojë drejt defunksionalizimit. Por ne po punojmë që garancat e partnerëve tan të zbatohen edhe në praktik në mënyrë që mos të i kalohen këto linja të kuqe dhe të respektohet edhe sovraniteti edhe integriteti territorial, por edhe funksionaliteti i brendshëm dhe parimi unitaritetit të shtetit. Cila është përgjigja ju si presidente për ultimatumin që ka dhënë lista serbe për betimin që kanë bërë kryetarët në Mitrovicën e Veriut? Kosova respekton kushtetutën dhe ligjet e saj, e mbi të gjitha Kosova respekton të gjithë qytetarët e saj, pa dallim etnie. Lista serbe duhet të fillojë të mendojë për të mirën e qytetarëve, përfshi qytetarët serb që jetojnë në Kosovë, e mos të zbatojë agendat destruktive. Ndërkohë në Luksemburg po mban sesioni pranverore i Asamblesë Parlamentare të NATO-s, e në të cilin po përfasohet edhe Kosova. Deputeti Driton Hyseni ka shkruar në rrjetin social Facebook, duke thënë se në këtë takim po diskutohet avancimi i proceseve të përfshirjes sa më të madhe të shtetit të Kosovës në institucionet dhe mekanizmat euroatlantik, si dhe ngritja e nivelit të delegacionit të Kosovës në Asamblen Parlamentare të NATO-s, me status të një vendi partner, ashtu si që në atakon. Hapat dhe progresin që po bëjnë Ministria Mbrojtjes dhe Ushtria Kosovës drejt përmbushjes së standardeve të NATO-s e të tjerë. Sot bën 24 vjet nga masakra e Stagovës së Kaçanikut. Me këtë rast, presidentja Vjosa Osmani tha se kujtimi për martirët e Stagovës është i përhershëm, sikurse edhe përpjekja vazhdueshme për t'i sjellë autorët e krimeve para drejtësisë. Me datën 21 maj të vitit 1999,
ran heroikisht shumë dëshmore martir të luftës, dirisa kjo datë do të mbahet në mend edhe për shkatrimet dhe djegjet e shumë shtëpive. Nga 180 shtëpi sa kishte ky fshat, paramilitarët serb do gjendëshkatruan mbi 90 shtëpi. Për shënimin e kësaj dite, Këshilli Organizues në bashkëpunim me Organizatën e Veteranëve të Luftës së UÇK-s dhe Komunën e Kaçanikut organizojnë manifestimin për kujtimor në fshatin Stagov duke filluar nga ora 12. Pas përmbylljes së manifestimit do të bëhen homazhe në kompleksin memorial të varrezat e dëshmorëve në Kaçanik. Do të flasim tani për temat nga fusha e shëndetësisë. Derisa shëndetësia kosovare vazhdon të ballafaqohet me probleme të ndryshme, mungesa e profesionistëve dhe e aparaturave ka shkaktuar vështirësi në ofrimin e shërbimeve shëndetësore në institucionet publike. Për shërbime të caktuara ka raste kur qytetarët presin që nga viti 2018. Shoqata e pacientëve kërkon më shumë transparencë. Pacientët që kërkuan shërbime të caktuara në klinikën e ortopedisë 5 vjet më parë, ende janë duke pritur. Me të njëjtin problem po përballen edhe të tjera klinika, ndonëse janë krijuar grupe punuese për revidimin e listave. Një nga arsyet është mungesa e stafit, materialit shpenzues apo aparaturave. Gazmend Sfahia, drejtori klinikës së anesteziologjisë, thotë se ka pak staf krahasuar me kërkesat e klinikave. Tregon se janë detyruar të shpeshtojnë edhe kujdestarit. Për momentin e kemi 45 anesteziologë. Kështu që kjo është një numër shumë i vogël, një numër që duhet të distribuohet në spakut 34 njësi aty ku ka nevojë prezenca anesteziologëve. Kërkesat më të mëdha kanë qenë prej klinikës ortopedisë, ku ata i kanë dalë në objekt 3, kanë shtu numrin e salave, po na nuk e na mbri me shtu numrin e anesteziologëve. Pritje ka edhe për shërbime radiologjike, ndërkohë edhe numri i këtyre profesionistëve nuk konsiderohet i mjaftueshëm, pasi nga ÇKUK-ja duhet të asistojnë në spitalet rajonale. Kërkesat në klinikën e radiologjisë janë shumë të ngjashta, për arsye se mund të themi se duke filluar prej ditore, për shembull jemi prej 25 deri në 50 kërkesa brenda ditën na vijnë për termine për rezonancë magnetike, domethënë që është janë një numër shumë i madh i kërkesave që vijnë prej niveleve të ndryshme për ekzaminime me rezonancë magnetike. Ajo që kemi bërë na kohë të fundit, edhe është një kemi filluar, domethënë kemi zbut listën e pritjes. Shoqata për të drejtat e pacientëve ka kërkuar më shumë transparencë në krijimin e listave. Të listat e pritjes duhet të menaxhohen ndryshe, jo të menaxhohen çysh menaxhohen aktualisht, të ketë një databazë të pacientëve të cilët presin, listat të jetë shumë më transparente, gjithsesi e kodifikuar në mënyrë që dhënat e pacientit të ruhen. Kodra konsideron se duhet shmangur mundësit për keq përdorim në krijimin e listave, pasi dëmtohen qytetarët që detyrohen të harxojnë shumë të mëdha parash në institucionet private. Mungesa e profesionistëve shëndetësor nuk po vërehet vetëm në qendrën klinike universitare. Komuna e Gjilanit po e ndjen mungesën e së paku 50 mjekëve. Kjo ka bërë që banorët e fshatit Llashticë shërbimet mjekësore t'i kryen në Gjilan. Banorët e fshatit Llashticë të Gjilanit tash e sako po përballen me mungesën e mjekut në qendrën e mjekësisë familjare. Ata detyrohen që shërbimet shëndetësore t'i kërkojnë në Gjilan. Në ambë mund të ishim të kryu një shërbim shëndetësor, të më afrohet ndime e cila çdo qytetari duhet t'i afrohet në botë, kudo e lemot e në, mirë për përshkak mungeses mjekut kjo nuk më afrohet. Kryetari i Këshillit të Fshatit thot se ka drejtuar disa herë kërkesë në institucionet lokale, por deri tash nuk ka marrë një përgjigje pozitive. Nevojat e banorëve janë aq të mëdha, saqë mjeku të jetë pesëherë njëjtë. Po për fat të keq, sa herë që më kanë kthyer kërkesat, më kanë kthyer me arsyetimin se nuk ka mjek. Nuk ke mjek të mjaftueshëm. Infermierja Adile Sulejmani tregon se aty ka kërkesa të shumta, sidomos të pacientëve në moshë të shtyrë, por mungesa e mjekut u apamundëson ofrimin e ndihmës ndaj tyre. Ka shumë pacienta këtë të moshës shtyme që ka nevojë për një terapi, për një fosh, për një lidhje, për një inhalem, pa prezencën e mjekut unë jam dur kryeq, nuk më me bëu kurrgjë. Kryeshefi i mjekësisë familjare në Gjilan thotë se mungesa e mjekëve në për disa fshatra po ndodh për shkak të numrit të pamjaftueshëm të tyre. Kohëve të fundit kemi pas mungesë të doktorëve për shkak të trajnimeve. Këtë muaj kemi pas 3 lloj trajnimesh të obliguara për doktor. Andaj edhe u zgjodhëm të plotësojmë vende tjera ku janë me prioritet edhe ku ka pacientë më shumë.
Komuna e Gjilanit thot se Drejtoria e Shëndetësisë është në proces të rekrutimit të 28 profesionistëve shëndetësor, përderisa që KMF në Gjilan ka nevojë për mbi 50 të tillë. Prezidenti Amerikan Joe Biden, i cili është duke marrë pjesë në samitin e G7 në Japoni, ka thënë se Shtetet e Bashkuara do t'i lejojnë vendet aleate të transferojnë Ukrainës aeroplanet F-16, duke nxitur kështu reagimet ashpra nga Moska. Prezidenti Amerikan Joe Biden, i cili është pjesëmarrës në samitin G7 në Hiroshima të Japonisë, i cili dominohet nga lufta në Ukrainë, ka thënë se vendi i tij do të lejon transferin apo shitjen e aeroplanëve F-16 forcave ukrainase. Gjithashtu është bërë ditur se edhe Amerika do të fillon të trajnon pilotët ukrainas për të fluturuar në këta aeroplan. Edhe pse Kievi është duke i kërkuar F-16 me muaj, disa vende tani më kanë thënë se janë të gatshme të marrin pjesë në koalicion të aeroplanëve për Ukrainë. Aeroplanat ushtarak amerikan nuk mund të transferohen apo të shiten tek palët e treta pa aprovimin e drejtë për drejtë të SBA-s. Ndërkohë, pas njoftimit për vendimin amerikan, Moska ka thënë se Shtetet e Bashkuara janë duke rrezikuar shumë dhe shtoi se vendet perëndimore po vazhdojnë me skenarin e eskalimit. Vendimi për dërgimin e F-16 u përshëndet nga prezidenti Ukrainës Volodymyr Zelensky si vendim historik. Zelensky, i cili gjithashtu arriti në Hiroshim, do t'i drejtohet të pranishmive në G7 gjatë mbrëmjes. Edhe pse besohet se F-16 do të forcoj aviacionin Ukrainës si dhe aftësin për të kontroluar qielin, ekspertët ushtarak thonë se as F-16 mund të mos jetë plumbi magjik i cili do t'a përfundon në luftën me njëherë. Të nderuar shikues, ishin këto të gjitha informacionet e përgatitura dhe për këtë edicion të lajmeve. Bashkë do të takohemi në edicionet e radhës. Faleminderit për vëmendjen, mirupafshim.